shpërthimi i një granate të dorës ja prishi qetësinë lagjës së profesorëve. Mëngjesin e së premtes shpërthimi i një granate të dorës ja prishi qetësinë lagjës së profesorëve. Paktën kështu bëhet e ditur nga policia e Kosovës, të cilët kanë konfirmuar se në sulmi janë dëmtuar pothuajse 6 vetura. Në mesin e 6 veturave ishte edhe vetura që ishte cak. Pra siç shihet edhe nga pamja, disa nga veturat janë larguar nga vendi i ngjarjes, mirë po ende këtu qëndrojnë edhe 2 vetura të dëmtuara. Ti ndjekim pamjet për të parë detaje nga afër. Fiks këtu në këtë hapsir ishte edhe vetura e cila ishte cak i shpërthimit të granatës e që më pas e tërhoqen policia e Kosovës nga kjo hapsir. Shtëpia e cila ndodhët mbrapa nesh, si pas banorve, na treguan që i përket personit i cili ishte cak i sulmit të mëngjesit të së premtes.